Om den här teckningen gör parallellen och mest och kombi the face. Është shumë lehtë po mendoj. Këto dy gjana edhe funksionojnë shumë natyrshëm, do më thonë bashkjetojnë natyrshëm, edhe nuk pengohen ndërmjet vete. Për arsye se kombi është identitet, është diçka cilën desha apo nuk deshe nuk mundesh me e zgjedh, duhesh me e pranu. Si i këtill nuk dua të them se njeriu duhet të ndjehet keq me përkatësinë vetë kombëtare. Përkundrazi, unë personalisht ndihem shumë mirë për arsye se konsideroj kjo ka qenë zgjedhja e Zotit për mua. Edhe për këtë arsye unë u përmend edhe në profil, përpiqem ta flas edhe gjuhën ta flas shumë pastër, me një arsye se ky jam unë. Do thonë, unë nuk tjetërsohem, edhe feja ime mua nuk më tjetërson, as nuk synon të më tjetërsoj, të më bëj tjetër. Zoti i Madhreshëm, madje edhe në Kurani ka përmend ndarjen e njerëzve në popuj e në fise, si manifestim të zgjedhjes së Zotit fuqiplot, ama në fund në vizimi është njërë që të njiheni ndërmjet vetit, njiheni dhe në thotë të pranoheni kështu si jeni. Edhe unë e ndjej vetën shumë komod edhe shumë mirë që jam shqiptar. Një tjetër që nuk është shqiptar nuk konsideroj se ai a priori duhet të ketë më pak vlera se unë pse nuk është shqiptar. Për arsye se janë disa... Po, gjithmonë ka qenë dilema që je në ratë të parë shqiptar apo musliman. Po, pse duhet ta kemi këtë dilemë? Kjo është njëjtë sikur të pyesin ty në ratë të parë je njeri apo je femër. Unë jam njeri apo jam mashkull, po mendoj... Si pasysh të gjithë njerëzit në botë lindi musliman, pasta e kanë komësinë? Jo, njerëzit në botë lindin natyrshmërit të pastër, pra të arsye fëmijët, si kurse them, ne janë të pasherë, edhe për këtë arsye, vrasja e çdo njeri ju është e rëndë, mirë po ne prej kemi kur themi fëmijë edhe të pafajshëm, kjo nuk do në thotë se prindrit e tyre kanë qenë fajtorë pse janë vranë për luftat ndryshme, po fëmija me gjithat e është si angel, edhe njerëzit lindin të pastër, sikur ne kur prodhojmë e marim një celular ose një diçka dhe s'ka asgjë të instaluar në te. E pastaj rrethi është ai i cili instalon gjana si mbas dëshiras. Edhe fëmijët si mbas asaj që na ka kumtuar i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thot lindin natyrshmëri të pastër e pastaj prindrit i bojnë ata të jenë çifut, krishter, adhurues zjarrit ose musliman ose çfarë do të thotë tjetër. Komësia detyrimisht trashëgohet, unë madje kisha thonë kështu. Me u gjet një foshnjë e braktisur, shembull. Po. E lindun prej prindërve shqiptar. Edhe me e marrë atë foshnjë, me e marrë me rritë në Gjermani, ose në Suedi, ose ku do qoftë, prindrit Gjerman, ose Suedes. Edhe ajnë moshën 30 vjeqare, me u interesu për adënën e vetë, edhe me gjithë se është shqiptar, unë mendoj se ajë shqiptar ka jetu të në konë, vetëm se nuk e ka ditë. Nuk është se është bo, është tjetërsu, nga se është diçka e natyrshme, nuk mundet me u tjetërsu, sikur se nuk mundet njeriu me ndru ngjyrën e lkurës. Pa, pa. Dikush ndoshta do të dëshiron të ndrojë ngjyrën, prej cilës do ngjyrë, nuk ka rëndësi, se edhe në këtë aspekt nuk dallojnë njerëzit, mendoj, me vlera. Pra, që ta përmbyllim këta, në ratë të parë ju jeni shqiptar musliman. Unë jam shqiptar musliman, unë jam musliman e them shqip këte. Po, kur lutem, i lutem Zotit për shkak se jam musliman, nuk i lutem Zotit për shkak se jam shqiptar. I luteni në gjuhën arabe? Ato që Zoti i ka caktu që të bëjnë në gjuhën arabe, sigur se është namazi, detyrimisht i bëjnë në gjuhën arabe, kur kam kërkesat mija të jashtë namazit, lutem në gjuhën shqipe.